Mbrëma të gjithëve. Sot Kosova festoi 12 vjetorin e pavarësisë, një ngjarje, një ceremoni, një seri ceremonish të cilat pak a shumë i po kthehen në rutinë që kur Kosova 12 vjet më parë shpalli pavarësinë në 17 shkurt të vitit 2008. Lajmi më kryesor që ka ardhur gjatë ditëve të fundit nga Kosova është pikërisht konferenca e Mynihut, ajo që ka ndodhi në kryeqytetin e Bavarisë këtë fundjavë, kur gjithë liderit e Ballkanit ishin thirrur nga drejtuesit e Bashkimit Evropian. Kjo ishte edhe dalja e parë ndërkombëtare e kryeministrit të porsa zgjedhur, zotit Albin Kurti. Një dalje e cila si gjithnjë u shoqërua me polemika. Për të folur se çfarë ndodhi në Mynih, çfarë pritet të ndodhë me dialogun, a mund të i kalohen mosmarrveshjet mes protagonistëve të politikës kosovare, sot kam një të ftuar një nga njohësit më të mirë të çështjeve në Kosovë, çështjeve politike, politologun ADRI NURELLARI. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Gjitha. Për ty, si e shpjegon atë që ka ndodhi përse duhet kishte gjithë ato mosmarrveshje në... Para një gëzuar festën. Gëzuar. Një nga ditët më të rëndësishme të kombit shqiptar, pas 29 nëntorit është mbase dita më e shënuar edhe festohet me ditën e entuziazëm jo vetëm në Republikën e Kosovës, por kudo ku jetojnë shqiptarët. Ajo që ndodhi në Mynih është një konvencionalizim po shohun të politikës edhe sjelljes politike të kryeministit Kurti. Është e mirëpritur që në fund ai po futet në shinat e një politikani të arsyeshëm edhe realist me këmbë në tokë. Është një devijim padyshim dhe një shkelje parimeve të tjera që ka pretenduar deri më tash, ku ka thënë që nuk mund të shkojë të ulet me Vučićin pa kërkuar falje paraprakisht për mbi 12.000 viktima civile dhe ku ka konsideruar tradhtar të tjerët që kanë marrë pjesë për 15 vite rresht. Ka thënë nuk do nis negociatat me Ka thënë nuk do nis negociatat me Vučićin. Ato nuk ishin negociata. Ato ishin takime do në kuadrin e nismës së Ballkanit. Ai ka deklaruar nuk ka për të ulur tryezë, dhe ai nuk ishte takim në kuadrin e Ballkanit, ai ishte pak më komplekse, ishte një takim në siguri sepse ajo takimi me liderët e Ballkanit, samit Ballkanit, ku nuk ishte i pranishëm zoti Kurti, por ishte i pranishëm zoti Thaçi, ndodhi diku tjetër, ndodhi në rrethan tjera. Domethënë kjo Mynihut ishte lider kryesisht me sigurinë dhe në mënyrë veçantë gjë e ndjeshme ishte padyshim përpjekja Orvatja për të rindërtuar edhe rivendosur në vend dialogun jo më kot aty dhe i dërguar drejt për drejt i presidentit Trump për këtë çështje. Zoti Grenell, që është ambasadori më i rëndësishëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Ballkan, në gjithë Evropën, si duajeni po themi i diplomacisë amerikane, i dërguar drejt për drejt, i emëruar nga presidenti në Berlin. Prandaj në këtë mënyrë burpoqin që ta rivendosin në lëvizje, është shumë më i pritur, nuk po them absolutisht, unë jam gëzuar që presidenti dhe kryeministri u takuan edhe sot e mbrëma, do më shikoj një lloj sjellje të normalizimit të veprimeve të Albin Kurtit. Padyshim shumë prej militantët janë të pakënaqur që shikojnë këtë ndryshim. Unë e shikoj si të mirëpritur e të arsyeshme që politikanët të mos udhëhiqen nga hatërmbetje, nga pozicione kokëforta të përhershme, por të shërbejnë dhe të sillen sa më mirë për interesat e vendit. Dhe konkretisht sot për shembull zoti Kurti bëri edhe një akt tjetër ndryshe që ka shkuar si thua ndesh me Kurtin e vjetër, që ka shkuar edhe ka vendosur kuror në varrin e Ibrahim Rrugovës, president të ndjer i cili është një figurë emblematike. Diktator të Republikës Kosovës, e quhet. Është një figurë absolutisht, është një nga figurat më emblematike të historisë së Kosovës, por që zoti Kurti historisë e tij politike ka përçmuar e ka refuzuar që ti shpreh nderime. Në mbrëmje mandej në pritjen e organizuar nga presidenti në katedralen Nën Tereza, zoti Kurti është takuar me presidentin, ka marrë pjesë në atë aktivitet, kështu që për mua kjo është një gjë e mirë. Është një gjë që tregon një lloj evoluimi politik të zotit Kurti. Në fakt, ditë më parë që para se të niseshin për në Mynih, i kërkoi presidentit të Republikës, zotit Thaçi, i kërkoi domun që të takoheshin dhe të njësonin qëndrimet, gjë që nuk ndodhi. Po sepse takimi kishte kërkuar për 1 orë. Domethënë ai kishte kërkuar brenda ditës sipas 1 ore gjysmë 2 me u zhvillu takimi, ndërkohë që dje që zoti Thaçi kishte tashmë një agjendë të vetën në konferencën e Mynihut, ku merr pjesë si i ftuar i rregull prej shumë vitesh. Është një sjellje pak absurde kjo dhe pak inaçore, por që shpresoj që gradualisht të shmangen, e ngjashme me sjelljen e kryeparlamentares Vesa Osmani, e cila seancën ku do votoi vetë si kryetare, e njoftoi dhe e thiri për partitë parlamentare
20 minuta para se ta zhvillonte seancën. Me Viber, as me formë të shkruar, bile kjo është një pikë pyetje e madhe procedurale. Pra kjo është një manifestimi, një lloj sjellje inaçore që shpresoj që të shmanget edhe të zbehet në të ardhmen, edhe këta liderë të rinj në krye të institucioneve kryesore të vendit, të shmangin këto, si thua, ngarkesat emocionale dhe papjekuritë, por të sillen në mënyrë më prestigjioze, më dinjitoze, në lartësinë e detyrës që kërkon dhe posti që ka marrë. Aty pati një surprizë për zotin Kurti në Mynih, aty pati 2 marrëveshje që zyrtar të qeverisë Kosovës, të administratës Kosovës, nënshkruan një marrëveshje pa ditur, pa dijenin e kryeministit. Të gjithë u shokuam kur kryeministi tha, unë nuk e di brendinë e kësaj marrëveshje dhe nuk e di që çfarë është firmosur. Së pari do të thënë që të dy këto A kemi 2 shtete për qenë drejt për drejt? A kemi 2 shtete paralele? Jo, absolutisht. Zoti Kurti një shtet të Hashim Thaçit dhe një shtet të Albin Kurtit dhe Vjosa Osmani. Përkundrazi, unë mendoj se zoti Kurti mund t'i anullojë kur të dojë. Për tepër këto marrëveshje janë letter of intent, nuk janë formalisht letra të marrëveshjeve bilaterale. Por edhe po dojë, e ka autoritetin t'i anullojë kur të dojë. Edhe plusi nuk është se s'ka qenë informuar, shpallja e iniciativës dhe nxitjes, po themi, të ambasadorit Grenell për të bërë të njëjtin gjë që u bë me linjën ajrore, për ta bërë të njëjtin gjë edhe për hekurudha dhe për autostrada, ndodhi më njëherë më pas që firmos marrëveshja për linjën ajrore. Dhe strukturat shtetërore kanë qenë të informuara, po ashtu po themi ministria ka qenë informuar për këtë çështje. Por edhe opinioni publik, sepse kjo gjë u shpall që para 2-3 muajsh, që ku bë marrëveshja. Keni bindjen që zoti Abdi Xhiku, ministri i infrastrukturës, ka qenë i informuar për çfarë do firmosnin dy varësit e tij? Unë mendoj se ai ka qenë i mirë informuar si gjithë opinioni publik që pas marrëveshjes së bërë për linjën ajrore do pasonte, kushdo që ka qenë i vëmendshëm ka parë, do pasonte një gjë e ngjashme me të tjera iniciativat ndër lidhshmërisë infrastrukturore me Serbinë. Nuk është ndonjë gjë super e rëndë ose ndonjë gjë që të nxjiste zotin Kurti të revoltojë, sepse në fundit këtë parimi i ndërlidhshmërisë mes fqinjve është një parim që Republika e Kosovës e ka përqafuar prej 2016 tashmë, prej si pjesë të iniciativës së Berlinit. Në 2016 mandje ne organizuam një konferencë në Prishtinë për këtë çështje, me praninë edhe të ministrit të Daçit asaj kohe, sepse Kosova është, si thua, pjesë tashmë e orvatjeve të procesit Berlinit dhe të Ballkanit Perëndimor, për të lidhur më mirë shtetet, kryeqytetet, popujt, me shpresën që kjo ndërlidhshmëri rritet edhe ndërvarësinë dhe bën paqen dhe stabilitetin më solid dhe jep edhe një shtyrë zhvillimit ekonomik në rajon. Kështu që nuk mendoj se është një gjë që kishte aq nevojë për të revoltuar. Por më tepër që kjo ka dimension edhe simbolik, për të lënë me kuptuar që vullneti i mirë ekziston nga dy palët për të çuar vendin edhe për të çuar, po themi, vendin përpara drejt një marrëveshje historike. Prisni një unifikim të politikës jashtme të Kosovës kryesisht në raport me negociatat me Serbinë, apo do kemi sërish skena dohon që presidenti linjë tjetër dhe qeveria linjë tjetër duke u bërë gazi i botës në kancelarit perëndimore? Po shpresoj që të ndodhi kjo lloj unifikimi. Ju keni drejtë që është shumë e rëndësishme që Kosova të flasë me një zë dhe do ishte shumë e turpshme nëse do vazhdojnë në këtë mënyrë dhe mund duket pak qesharake që dhe me siguri ka qenë një show mirë inskenuar, dalja një video nga kushëriri Glauko Njusës, i një diskutimi që do të ishte me kryesë të mbyllur. Personi që nxori videon nga takimi me kryesë të mbyllur, duket që ishte më skenuar që e bëri publike, sepse ideja në këtë takime është që jetë me Chatham House Rules, më që në kuptonin që çfarë thuhet mbaj brenda. Por fakti dhe mënyra se deklarative se si fliste Albin Kurti, duhet që me fliste akoma elektoratit dhe militantët vetë dhe jo audiencës që ishte aty e pranishme. Dhe prandaj ishte pahishme që jo vetëm që u organizu kjo, sa ishte skenar, por edhe që kur shkohet në konferenca ndërkombëtare, kryeministri të përfoli e të marrë për gojë ose të flasi për gjithsesi ato 3 parimet, ju i ndanit ato 3 parimet, donë që nuk mund të ketë marrëveshje pa dialog, s'duhet të ketë marrëveshje mbas të hartave dhe jo president afër hartave. Kjo ngelet për të parë nëse pranojnë palët e tjera që këto kushte.
dialogu nuk është loj solo, kërkohet që në të përfshien dhe kushtet të ka përdijen edhe nga pala kundërshtare, ish armiki me cilin urpiqemi të arrim një marrëveshje paqe, por edhe interlokutori i cili e ka një të kaluar, dialogu nuk është se niset nga zero, e ka një proces të vetin, e ka një lloj trasimi të një rruge. I po thoni që më përpara është diskutuar me harta. Formati është qartësuar. Jo, po thoshja për harta. Jo, ju falë për tre pika. Po. Unë nuk e di që është folur, sepse formati të shpjeguar. Ka dy formate në marrëdhënie ndërkombëtare. Dy ka shumë, po dy që njihen si më të famshmit. Një është stili i negocimit të Kissingerit, që e ka përdorur në rastin kur ka qenë në negociata fillimisht të fshehta dhe mandej pastaj publike me Vietnamin e Veriut dhe Kinën për të arritur marrëveshjen ashtu quajtur të famshme akordet e Parisit që i dhanë fund luftës në Vietnam. Dhe pas deklarata e Shangajit në 1971 që zgjidhi konfliktin mes Kinës dhe Amerikës dhe përcaktoi statusin 100 vjeçar të Tajvanit. Po çështja këtu është e rëndësishme të përtheksuar sepse ajo ishte strategjia ishte që pajtojmë për gjëra të ndryshme hap pas hapi. Pra, harim diçka, e bëjmë pajtojmë, dhe prandaj që ndaj akordet, se ishin shumë. Është një qasje deri që është qasja e Ahtisarit, kur ka qenë negociator në zonën ACE, në Indokin. Tek Këmbgulni do, ajo marrëveshja më kryesore është ajo që ka të bëjë me Tajvanin. Dhe aty u vendos që Tajvani është sovranitet kinez dhe do të funksionojë në formë të pavarur për 100 vjet të ardhshme. Dakor, Ilir, s'po më përballë, po me Nostalgjin. Nuk ka parë si përballje. Fillimisht bie dakord për gjën e madhe. Jo, qasja e dytë është, qasja e para është i marrim një nga një tëra gjërat. Bëjmë një marrëveshje këtu pastaj shkallë. Qasja e dytë që për përmendja është qasja pak e stilit Ahtisarit, i cili njihet për të, që është qasja e një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Ku me parimin që nuk kemi marrëvesh për asgjë, po su marrëvesh për gjithçka. Në mënyrë që të bëhet një marrëveshje plot, e cila mos lëri asnjë shteg, asnjë cen, asnjë hapësirë që kjo marrëveshje në kohë dytë të delegjitimohet, të rrëzohet ose të refuzohet. Historia e marrëdhënieve ndërkombëtare në një raste marrëveshjesh të këqija, të cilat pikërisht kanë pasur cene ose probleme brenda në përmbajtjen e tyre, kanë shkaktuar rindezje të konfliktit dhe konflikti që ka pasuar pas marrëveshjes, madje ka qenë më i rëndë se sa konflikti që këto marrëveshje fillimisht kanë dalur. Një për shembull rasti i Kambodgjës, për një rasti i Ruandës, ka pasur marrëveshje prapë para se të rindezë konflikti. Kjo është histori, kjo është pak më shumë teknik ose teorik marrëdhënie ndërkombëtare, por arsye pse e përmenda unë ndala këtu për treguar është që nuk ka marrëveshje specifike për elementë caktuar nëse nuk ka një marrëveshje të plotë. Po. Prandaj nuk mendoj se as harta, as diçka tjetër nuk është ujdi në momentin që është ujdia e plotë. Pra nuk kemi një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Harta nuk kupton cënimin e sovranitetit të Kosovës dhe shkeljet kushtetutës. Absolutisht po. Absolutisht po. Por unë nuk e di pse duhet negociohet për harta. Por nuk e di pse negociohet. Ajo që po them unë është që nuk ka asnjë element të një marrëveshje, sepse siç e shpjegova, nuk është duke u bërë negociata në stilin e një shkallë merresh për të, por është për ta zoti NURELLARI, për të qenë më konkret. Unë shumë konkret po tregohesh. Jo, më të drejtë për drejtë dhe më ilustrues. Në ndjenin tuaj, në çfarë pike janë negociatat Hashim Thaçi, Aleksandr Vučić? Janë të ngrirë. Aktualisht janë të ngrirë. Po çfarë kanë arritur deri tani? Nuk e di. Dhe për arsye po shpjegoja që përtej spekulimeve të shumta, se duhet kuptuar që shumë prej deklaratave që dalin janë edhe pjesë të taktikave që përdorin negociatorët për të fituar kohë, për të mbasur epërsinë në negociata, për të dhënë sinjale interlokutorëve. Për shembull, shpesh ne shikojmë që flasin për Bashkimin Kombëtar. Ajo shpesh është kryesisht e bëjnë për shembull hera herës liderët për të bërë presion ndaj interlokutorit ose për të krijuar epërsi morale ose duke folur për të kaluar. Domethënë, gjitha këto pa qenë brenda në negociata në tryezë, është e vështirë që të jepet një kuptim, sepse shpesh këto janë pjesë të mënyrës se si vepron negociatori dhe mënyrës se si vepron interlokutori. Pra nuk di të them hollësisht, edhe këtë them me shumë sinqeritet që nuk e di përmbajtjen e ndonjë projekt propozimi ekzistues, mund të ketë, por nuk e di të ketë një të tillë.
Ajo që po them me siguri është që unë jam i vetëdijshëm për formatin. Që formati është që nuk kemi marrë vesh për asnjë gjë, po që s'merr vesh për gjitha. Pra për sa kohë është ky format, ky parim, nuk mendoj se domethënë pak a shumë të gjitha janë tryezë, asgjë s'është në tryezë. Për ta thënë më qartë. Kështu që Albin Kurti është kryeministër, politikën e jashtme në Kosovë, detyrojmë kryeministri, ai ka bartë rënd pisupe. Kuptohet ai politikën e jashtme, siç e ka thënë vetë, do bëjnë bashkëpunim me presidentin, i cili ka qenë negociatori i Kosovës për një kohë gjatë, por duhet kujtuar që presidenti nuk është se ka sfiduar ekzekutivin. Presidenti e ka marrë edhe delegimin për të pasur rolin e negociatorit kryesor edhe për kryeministrit Ramush Haradinaj. Kur filloi të fundit ju hoq. Po. Nuk është ai hoq, nuk është ai. Ju krijua një ekip negociator nga parlamenti, dhe sërish do kishte ngeli formal sepse zoti Thaçi e la në hije. Jo, rrezoi kushtetuta atë ekipin negociator, po është tjetër bisedë. Ajo që po them unë është që kryeministri me kushtetutën e Kosovës është lokomotiva e politikës jashtme të vendit. Presidenti ka rol, sepse kushtetuta e presidentit Kosovës jep goxha autoritet, si me pas qenë një president i zgjedhur me vota, për arsye të historisë vetë, sepse kur është bërë kushtetuta ose kur ka filluar baza parlamentare. Po jo, edhe ka një arsye, sepse kur janë bërë këto baza e parë ligjore që në kohën e UNMIK-ut, institucioni i parë kryesor më i rëndësishëm i shqiptarëve, ende pa formuar institucionet e vetë qeverisjes, ka qenë presidenti, ka qenë kryetari. Në një farë mënyrë shumë atribute kanë dhënë presidentit, një sepse ishte më pak indikuar nga UNMIK-u dhe dy sepse ishte Ibrahim Rugova. Dhe Kosova ka një bazë ligjore dhe një traditë konstitucionale ku ka presidenti një rol të veçantë, sepse zanafilla lidhet me zyrën e presidentit Rugova, i cili ka qenë personi me autoritet më të madh moral, legjitimitet më të madh në vend aso kohë, dhe lidhet me faktin që zyra e presidentit ishte vetëm institucion tërësisht i shkëputur prej protektoratit të UNMIK-ut. Dhe presioni ka qenë edhe nga shqiptarët që të jemi sa më shumë president që të largohesh nga autoriteti i UNMIK-ut. Pra kjo është edhe arsye pse presidenti është goxha i fuqishëm në Kosovë, por në rastin e konkret të negociatave në mandatin e kaluar, në legislaturën e kaluar, ka qenë një lloj kompromisi brenda mazhorancës asaj kohe që presidenti i cili ka dhe përvojën edhe thellësinë. Zonja Atifete Jakjaga nuk besoj se kishte kaq ushtronte kaq pushtet sa ushtron zoti Thaçi. Pa lidhet edhe me iniciativat e presidentit vet. Domethënë do të kesh autoritet edhe moral edhe iniciativë, edhe mjeshtërinë politike. Zonja Jakjaga, me gjithë respektin për të, e njoh personalisht dhe kam goxha konsiderat për të. Nuk vjen nga politika dhe nuk e njeh këto lojën politike siç e njeh zoti Thaçi që ka qenë aktor kyç dhe protagonist. Po të ndalem pak, pra nuk e mohon njeriu dhe unë po them refleksoj që zoti Kurti ka autoritetin e plot të veprojë, të rishikojë marrëveshjet e bëra deri tani që ka akuzuar edhe i ka sharr që janë bërë në kuadër të dialogut teknik në Bruksel, mund të rishikojë. Ka një procedurë, ka një bazë ligjore se si marrëveshjet mund të anullohen. Së dyti, e ka në dorë të çojmë përpara, ta bllokojë ose të japi tjetër kahje në dialogun me Serbinë. Pra ai është në dorë. Është përgjegjësi kryesor. A do ai me përdor më tepër mjeshtërinë dhe ekspertizën edhe përvojën e zotit Thaçi ose jo, varet pra prej tij. Unë mendoj se zoti Kurti, duke ditur mirë se çfarë mund t'i ndodhi, sepse ka provuar vetë dhe ka bërë vetë një opozitë destruktive, obstruksioniste për një kohë të gjatë. Zoti Kurti po tregohet i mençur kësaj radhe, që është bërë kryeministër, edhe po e shtrin dorën e bashkëpunimit, është moderuar, para 3 ditësh, 4 ditësh ftoi liderin e opozitës të bisedonte për çështën e dialogut, më herët të lehtëruar disa herë që do të bashkëpunojnë me presidentin. Pra zoti Kurti po tregohet si një politikan i pjekur tashmë që ka marrë postin, dhe duket bara e përgjegjësisë se ka bërë edhe më të përgjegjshëm në institucioneve, dhe do që të veprojë përpara me një lloj konsensus më të gjerë dhe me kompromise duke bashkëpunuar me palët rivale, gjë që se ka bërë deri tani, po s'ka rëndësi. Ata i gjykojnë votuesit e vet. E rëndësishme është për të mirën e Kosovës, kjo frym bashkëpunimi, kjo frym konsensuale që ai përpiqet të ndërtojë, është e mirë pritur. Ai e ka përgjegjësinë. Nëse si ka pëlqyer për shembull ai kur të merret edhe kur të hyn në thellësi. Se tani më që është kryeministër ka dhe akses të privilegjuar në informacion sekret, i ditë të tëra proces verbale të diskutimeve, takimeve deri tanishme, do t'i ofrohen. Ai pastaj do të vendosë me pjekurinë, maturinë, intuitën e tij, nëse dialogu ka shkuar në kakën e durë ose jo, nëse ai mund. Në fakt lloj negociatash bëhen pa protokoll, pa proces verbal dhe bëhen sy mes dy vetave. Jo bëhen, ka njerëz që marrin shënime dhe ka njerëz që informojnë, nuk është se bëhen krejt ashtu, por e rëndësishme është që zoti Kurti do informohet se ku kanë shkuar deri ku, do e kuptoj pozicionin e palës kundërshtare. Pra ju thoni që
kontraparti i zotit Vučić duhet jetë zoti Kurti dhe jo më zoti Thaçi. Po, sepse ai ish kryeministër. Përveç se në qoftë se, sikur se e bëri zoti Haradinaj që u tërhoq tërësisht nga pozicioni, se u duk një patate tepër nxehtë për të marrë me dialogun, edhe do të mbahet lloj imazhin e patriotit të papcënuar, që faktikisht e ka një të kaluar familjare dhe personale, që e ka, si thua, goxha të ngritur këtë imazh tashmë, me meritën e familjes e kontributit të tij personal. Dhe nuk ka dashur që ta njollosi, sepse kushdo që merret me dialog me kundërshtarin, merr një farë njollë. Nuk është e lehtë të bësh paqebërës. Historia ka treguar raste edhe dramatike ku paqebërësit janë vrarë nga vetë varësit e tyre. Kujtojmë të Michael Collins, ka qenë krye të ushtrisë republikane irlandeze, është vrarë 2 javë pasi kanë shkruar marrëveshjen me Britaninë, sepse konsideruar tradhtar. Kryeministri Rabin në Izrael. Ishak Rabini, Anwar Sadati. Dy atentate. Anwar Sadati, po, Sadati gjithashtu, po. Mahatma Gandhi, po ashtu pasi lëshoi Bangladeshin. Pra ka histori që mbushur me raste të tilla që kur bën paqe, një paqetar si çdo njeri, edhe zoti Ramush Haradinaj, ai ish kryeministri, e pa të leverdishme dhe për imazhin e vet publik, si një politikan ende në karrierë, që të rinte larg kësaj teme që dashur pa dashur ti djeg pak duar se patat e nxehtë. Zoti Kurti ka ardhur me një temë për të qenë krye të kësaj gjëje, edhe ka vendosur që përgjegjësia rimbite. E mira është që të gjitha palët e përfshira janë duke dhënë maksimumin e komoditetit, pra nuk mund të eksternalizojë përgjegjësinë, e këtë duhet me theksu me vëmendje. Opozita ka thënë që nuk do të jemi në asnjë moment obstruksionist, ashtu sikur se nuk bëri asnjë orvati lideri i opozitës për të penguar marrjen e qeverisë, përkundër ka ndihmuar 2-3 herë, duke inkurajuar retorikën e zotit Kurtit për zgjedhjet e parakohshme nëse nuk bëhet një koalicion me LDK, duke pranuar zgjedhjet, duke pranuar pozicionin të palëkundur për opozitë. Në fakt nuk ka qenë tamam kështu. Jo, ashtu ka qenë tamam. Sepse ditën që është votuar, janë votuar shkrinësote të celularit zotit Bexhet Pacolli, ku i thuaj doon që konsideroj si tradhtar nga që deklaroi se do jepte votën pro qeverisë. Edhe në momentin e fundit dhe për herë të parë don minoritetet nuk votuan në favor të një qeverie. Edhe të gjithë besojnë se pas vonesës së kësaj qeverie është dora e zotit Thaçi. Unë po flas liderin e opozitës, unë flas për kryepresidentin. Unë këtu flas me përgjegjësi plot, duke qenë se jam afër liderit të opozitës në kabinetin e tij dhe bashkëpunëtori i tij afër dhe në këtë aspekt flas për liderin e opozitës që ka bërë. Këto tjerat janë spekulime, nuk kam informacion më të thellë. Për të vërtetës, zoti Veseli, që në momentin e parë, 2 orë para se që u mbyllën kutitë e votimit, deklaroi ne shkojmë në opozitë. Dhe nuk e ka mbyllur çdo lloj mundësie hapësire LDK-s me përdor PDK-n për pasar. Në establishmentin e PDK-s ka shkaktuar pak kënaqësi kjo deklaratë e zotit Veseli? Jo, s'besoj, se në farë mënyrë kishin një vetëdijsim edhe brenda PDK-s që në fundit mirë është që Albin Kurti, kryeministër, pavarësisht se i mori votat i parej, i takon të bëjë kryeministër, sepse PDK ka votuar vetë 2014 komplotin e gjitha partive humse për ta penguar që të merrte mandatin e kryeministrit. Dhe bile brenda PDK-s ka dhe një lloj vetdije tashmë të sigurt që duke e dhënë me qira kryeministrin partive të tjera, faktikisht PDK më shumë të kapsuar. Por kjo është histori tjetër. Ajo që do thosha unë më herë prandaj përmenda rastin e PDK-s është që të gjitha palët i kanë dhënë mundësinë dhe shanset Albin Kurti, po trajtohet sikur më qenë ditën 0. Domethënë, PDK-ja është deklaruar që nuk do ta pengojë zotin Kurti, as do ta sulmojë për të bërë dialogun, dhe kur ta ketë një marrëveshje ta sillin në kuvent, ta diskutojë një paqe sociale deri çfarë afati. Ta fusi në kuvent. Ta fusi në kuvent sepse PDK e ka pasur mbi kuriz barën e madhe për të ballafaquar me isharmikun. Ndërkombëtarët po ashtu janë duke treguar shumë lajkatar, po themi, edhe joshës ndaj zotit Kurti, tërë ambasadorët, duke shpresuar që ai të tregohet i përgjegjshëm paqedashës e ta shtypur para dialogut. Edhe presidenti në farë mënyre e ka njohur autoritetin 2-3 herë, është deklaruar. Në farë mënyre zoti Kurti tani ka frerët në dorë të bëj çfarë gjykon ai më të mirën edhe për Kosovën dhe të materializojë idetë që ka. Deri tani, mënyra se si është sjellë ai tregon që nuk është Kurti i fushatës, pavarësisht 2-3 vicklave po them unë, por është një Kurti, një kryeministri i cili po tregohet i përgjegjshëm edhe për pikë të lartësimit të detyrës, duke bërë veprime që atij do i kushtojnë kosto elektorale, sepse shkojnë ndesh me premtime detanishme, me qendrime detanishme, 15 vjet histori, por me sa duket i shërben vendit. Për shembull, vajtja sot e Vareza e Ibrahim Rugovës i shërben interesit të vendit, uljes së frymës konfliktuale brenda vendit,
ndërtimit të një koalizioni më të brendshëm, edhe brenda majorancës. Ju vërtet besoni donë sepse shqiptarët votuan për Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin? Nuk kam votuar Vjosa Osmanin. Sqarojmë. Kam votuar Albin Kurtin, partinë e parë. Vjosa Osmani, LDK-ja është parti humse. Por të paktën donë ishin dy partitë e opozitës që për herë të parë dy partitë e opozitës marrin 50. S'është e vërtetë. Edhe kaluar ka pasur raste ku partitë e opozitës ka marrë më shumë, por s'ka qenë parti i parë. Them në domë 10 vjet të fundit, nuk po them kohën kur ishte gjallë Ibrahim Rugova. Në 2014 partitë e opozitës ka marrë më shumë se sa partia në pushtet. Partia në pushtet ka qenë PDK-ja dhe AKR-ja, LDK, AK, Nisma dhe Vetëvendosja ka marrë më shumë. Por rregullat e lojës është partia e parë me kryeministrin. Pra në 2014 ne kemi freskët. Një të gjë mund të themi deri diku edhe për zgjedhjet e 2017. Pra ju PDK-ja, ja ta mbaroj pyetjen zotin Nurellari, lutem. Pra ju mendoni domun që gjithë kjo çka ka ndodhur që PDK është shkoi në pushtet, shkoi në opozitë, humbi pushtetin, është se zoti Kurti ka fituar. Zoti Kurti ka fituar, por nuk ka fituar domun se shkon apo nuk shkon te varri Rrugovës. Sepse vendoset apo jo portreti i Hashim Thaqit në zyrën e të kryetares kuvendit. E kështu me radhë për gjëra domun për cilat deputetët e PDK-s janë duke bërë opozitë. Dhe a mendoni domun që ka një momenti që në PDK të ketë një reflektim për çfarë çojnë në opozitë dhe të mos merren me hekurosje flamurësh, me vënie stikash. Jo, zbatimi i ligjit nuk është hekurosje flamuri. Ka një ligj për protokollin e shtetit, të cilën kryetari i kuvendit e ka shkelur me dy këmbët. Së pari një herë, ngjelet edhe për të parë, por PDK-ja pikërisht s'ka dashur të bëhet si humbse inaçore. Nuk e ka çuar sepse faktikisht edhe zgjedhja e saj sekretare e kuvendit. Për qenë më i drejtë për drejtë. A mendoni që këto skenat kujtojnë vullnetarët e Enverit të dikurshëm me fotografi dhe njerëzit kanë votuar kundër PDK-s dhe kundër partive të krahut luftës për të tjera arsye? Ky moment reflektimi, ky realizohet në PDK. Unë jam krejtësisht kundër interpretimit tuaj romantizues të këtij rezultati zgjedhor. Sepse këto partitë që janë të luftës, po të ishin bashkë, do kishin fituar prapë. Po të shikojmë rezultatin zgjedhor, koalicioni i ka qenë qeveri ka marrë 2 deputet më shumë me 60% më shumë vota. Krahasim, po garuan të shkëputur. Ndërkohë që Vetëvendosja në krahasim me 2017 ka marrë 2% më pak edhe tre mandatet e zotit Pacolli. Jo, s'ka lidhje, vlas përqindje, 6% më pak. Po. Jo, edhe 2 deputet nuk janë shtuar as AK-s, as Nismës, as AKR-s, po janë shtuar PDK-s. PD ka pasur 22 deputet ka 24. Ka 26.6% Nderuar Albin Kurti dhe 24% 25.5%. Po 20 kush? LDK-ja. Pra të dyja bashkë bëjnë më shumë se 50%. Nderuar, së parë njërë, nuk kanë garuar së bashku. Ajo që po themi ju, unë tregova që në 2017 Vetëvendosje me LDK-n së bashku kishte më shumë vota se partia që ishte koalicioni fitues. Bile në krahasim me 2017, prandaj e përmenda këtë rastin që edhe në 2017 opozita ka marrë më shumë vota, nëse i llogarisim dyja bashkë, se sa majorancë. Sepse koalicioni PDK AK Nisma aso kohë ka marrë 39 deputet. Kurse Vetëvendosja ka pasur 31 dhe LDK ka pasur 29. Pra edhe atëherë këto parti ka marrë më shumë vota. E para njëri do të kthehemi tek ajo ku e nisëm dhe debatin. LDK është parti humbur prej 2004-s. LDK-ja, sepse gara aty është kush është partia e parë. LDK-ja ka fituar në bazë të tavolinave të bisedimit, por ka humbur çdo zgjedhje parlamentare. Kështu që portretizimi i LDK-s si thjesht parti fituese është i pandershëm. Në raport me PDK-n, fituese është sepse PDK-ja është partia e tretë. Dakord, por në garat dhe zgjedhjet i ka fituar Vetëvendosja. LDK është një parti humbse siç ka humbur prej 2004-s. Duhet ta fiksojmë këtë gjë në mend. Edhe romantizimin e Vjosa Osmanit, që këtu është bërë edhe për arsye të aleancave që ka PD-ja me LDK-n e Kudiun, dhe po edhe dëshira që dhe ideja që siç ka pas rotacion në Kosovë mund të ketë rotacion në Shqipëri. Kjo është ide legjitime këtu dhe kanë romantizuar këtë rezultat. Nuk e shikoni që po lind një klasë re politike në Prishtinë. Vjosa Osmani ka marrë 1%, 1.2% më pak se zgjedhjet e kaluara. Më pak se sa Abdullah Hoti në përqindje. Pra nuk është një sukses i madh. Abdullah Hoti ka marrë 1.2% më shumë vota se sa Vjosa Osmani në këtë zgjedhje. Individualisht ka marrë shumë më pak. Jo, po flasim si parti.
si bartës e listës. Suksesi triumfal që Bubetit Osmanit faktikisht është dështim, sepse ka marrë më pak se në zgjedhjet 2017-s. I vetmi fitimtar në këtë zgjedhje është Albin Kurti dhe vetëvendosja. LDK-ja është tërësisht humbës. Dhe vetëvendosja vetë futi vetëm në qorsokak që hyri me LDK, se fare mirë mund të bënte koalicion qeverisës edhe me AK, se i kishte numrat. 29 ata, 13 ata, 20 pakica tek shumë radhë. Ky është bisë tjetër, se ka kaluar 6 tetori, edhe PDK ka reflektuar absolutisht, reflektimin e ka treguar që në ditën e votimeve. Bile me disa veprime, bile PDK bënoi akti më moral që më së paku i jepet buj, është fakti që PDK ka çuar me këmbë të veta vendin në zgjedhje. Sepse refuzoi mundësinë e dytë për të krijuar një mazhorancë brenda listaturës ekzistuese. E ka pas mundësinë që me largimin e AK-s dhe kryeministit Haradinaj ta bënte një koalicion qeverisës të ri me PSD-n, e cila kishte po aq deputet, pra 13 deputet, sikurse edhe AK-ja, dhe PSD ishte më së interesuar. Ju bë kjo ofertë PSD-s? Absolutisht po. Jo, PSD ka bërë ofertë vet. Edhe partë tjera ofruan vet. Po. Edhe partë tjera janë ofruar. Edhe ndërmjetësues, edhe palë ndërkombëtarë, të cilët ishin shqetësuar se mund të kishte futej vendin në një qertull pasigurie edhe instabiliteti dhe zvarritje institucionesh. Ka pasur oferta. Po zoti Veseli ka prerë atë gjë. E ka ndarë të gjë dhe ka çuar vendin në mënyrë imediate, me të marrë mandatin që vini nga presidenti, e ka çuar në mënyrë imediate vendin në zgjedhjet e parakohshme brenda fateve. Pra, PDK-ja këtë akt të vetëdijsimit. Dhe ka qenë një akt prirës vërtetës që ende në Tiranë nuk ka ndodhur. Jo, nuk ka ndodhur. Gjithnjë janë zvarritur deri ditën e fundit do të zgjedhjet. Bile tregoj diçka tjetër. Mbi 86 raste ka pasur parregullsisht në procesin e numërimit në Kosovë. Për t'i parapyrë problemeve të numërimit, sepse në Kosovë ka problem të madh numërimit të vjedhjeve brenda partisë, sipas sistemit të listave të hapura. PDK ofroi që të numëroheshin votat e partive në qendrat e votimit dhe për të shmangur vjedhjet e mundshme që mund të bëhen brenda partive, numërimi kandidatëve. Pra, do që të konkludojmë të pjesë. Pra ka bërë gjithçka që të shkoj në opozit. Me dinjitet. Të shkoj me dinjitet në opozit. Në momentin që u dha sinjali qartë që nuk e ka popularitetin në qytet. Të pyesja do në fund të në këtë rast e ka lënë edhe prapë në këtë logjikën që përmendën juve, prapë në këtë rast edhe rolin e kryeministrit e ka lënë tërësisht. Pra është zotuar edhe partnerët ndërkombëtar që nuk do përdori asnjë obstruksion ndaj rolit të tyre si negociator. Këtë si e shikon tezën dhe replikën që pati Kurti me Ramën, që duhet një mini Schengen balkanik, apo një maxi Schengen bar shqiptar? Mua këto më duken një lloj vazhdimësie, vijimshmërie e një lloj retorike patetike, pa shumë brum. Ne po shikojmë që gjithë farë termash janë përdorur për Shqipëri-Kosovë, janë bërë gjithë ato marrëveshje në shkruara, gjithë ato takime ndërqeveritare që kanë nisur që në 2014. Dhe kjo e fundit është e tepërt. Jo, kur vjen puna nuk kemi gjëra shumë konkrete. Në rastin më të parë ku prekën egot, i nxjerrin shpatat e kthetrat edhe për të çdo lloj protokolli edhe ndërshtetror, jo me ndaj popullit, po themi tend dhe shtetit të dytë të njëjtit popull, të kemi edhe pa dije dhe sume personale banale. Kështu që më duken si fjalë të zbrazta gjitha këto. Ka mënyra plot, qoftë kryeministri i Kosovës, qoftë kryeministri i Shqipërisë, për ta dëshmuar me të vërtet qoftë dëshirën për bashkëpunim, për integrim ose bashkim. Nuk bëhet vetëm simbolike. Por të vënë për sa simbolike, pastaj të dy krahët lënë për dëshiruar. Për shembull, zoti Kurti mbaj mend si partia që do më shumë bashkim kombëtar edhe s'ka emëruar ministra nga Republika e Shqipërisë, paçka se ka pasur sa figura shumë të spikatura në politike të Kosovës, që kanë ardhur nga Tirana dhe ka qenë zëri me. Zoti tha që nuk i ka dhënë shtetësinë. Jo, s'ka nevojë për shtetësinë në Kosovë. Nuk ka nevojë, se ta dy ministrat do. Jo, nuk ka nevojë. Ta donë kanë marrë, jo, nuk ka nevojë. Ligjet tjera në Kosovë, duke qenë se 30% e popullsisë është në emigracion. Një pjesë e mirë tyre janë në vende si punë e Gjermanisë dhe Austrisë. Që do të dorëzojnë. Që do dorëzojnë që nuk mund të kesh nuk lejon dy shtetësi. Por edhe për të patur derën hapur për serbët që duan të kthehen, të reintegrohen në Kosovë, që nuk e marrin ende pasaportën e Kosovës. Kosova ka të hapur derën për të marrë poste zyrtare të larta pa në mungesë të shtetësisë. Kështu që është gjithë atributi personali i kryeministrit për të emëruar. Dhe mund të kishte për shembull Burkina Faso ose Arbërzajmi janë figura që kanë qenë të zëshëm edhe ndër mbrojtësit kryesorë të qëndrimeve dhe bindjeve të vendosjes në Kosovë. Ky është standardi i vendosur nga zoti Rama, që zoti Kurti nuk e ka
Po, dorën në zemë, unë jam shtetas i Kosovës dhe taksapagues Kosovë, nuk më lënë një shije shumë të mirë kur Republika e Kosovës ofron konferencën e negociatorëve vetëm 200.000 euro, ndërkohë që Serbia ofron 2 milion euro në kuadrë të konferencës atjeshme. Dhe Kurti mund të dëshmonte vullnetin e tij dhe retorikën e drejtanishme dashamirëse dhe drejt bashkimit, duke qenë diçka më bujare, se bën një diferencë të madhe. Po të paktën duket pak çuditshme kur Republika e Kosovës ofron vetëm 200.000 dhe jo sa Serbia për shembull, që ka ofruar 2 milion në këtë konferencë. Pra kjo janë të freskëta. Kështu që për te këtyre fjalëve që kanë shërbyer për të marrë vota, zoti Kurti ka ardhur momenti të bëj veprime. Ne e pam në programin e tij që shpalosi pasi u votua, nuk ka përmend kund bashkimin kombëtar. Domethënë përmendet skiç aty, në sfond përmendet ideja e integrimit energjetik. Rivendosje në kohë të çështjes së bashkimit kombëtar, ai e ka bërë të ditur që para që gjatë fushatës. Dhe kjo ndoshta ka qenë dhe aspekti që kanë normalizuar marrëdhëniet e tij me ndërkombëtarët. Jo, gjatë fushatës Po të kthemi tek deklaratat kundër PDK-s. Gjatë fushatës nuk ka folur për të kaluar hiç. Gjithë fushata ka qenë vetëm kundër PDK-s. Nuk ka aty propozim në fushatë. Por gjëja konkrete këtu që është një mundësi ta vendosin në prioritet bashkëpunimin me Kosovën, të paktën në mënyrë deklarative. Kur shpall programin e nuk përmend gjë Kosovë-Shqipëri, nuk as emëron ministra, nuk vendos si prioritet forcimin e lidhjes me Republikën e Shqipërisë, duhet gabuar, ndërkohë që po të siguroj që në fjalimet e ngjashme të kryeministëve para tij ka zënë peshë më të madhe Shqipëria në fjalimet e shpalljes së programit, forcimi i marrëdhënies lidhjes së ngushtë historike me. Nëse, po ngele për tu prap. Prandaj arsye për ta përmbledhur pak a shumë përgjigjja ime është që tashmë jemi të lodhur me këto deklarata, me fjalë pompoze, mak si Schengen e ku diun, mak si tani ka nevojë për vepra, për akte konkrete të prekshme, sepse nuk është më në opozit, tani është kryeminist. Ka drejtën e firmës, është një shtet i cili marrëveshja ka dy palë. Po, absolutisht. Vullneti është i dyanshëm. Por që duhet i takon atij si kryeminist që të përmirësojë raportet e tija për hir të çështjes kombëtare dhe të lidhjes së gjakut brenda një kombi që kishte ndarë dy shtete, të përmirësojë marrëdhëniet e tija personale ose të lërë ato hatërmbetjet personale që ka me një për të vënë në veprim. Ju kujtoj që edhe zoti tha që me zotin Berisha nuk është se ka pasur ndonjë kimi të madhe bashkë. Bashkë të kaluar goxha të vrarë me një tjetrin. Po kur vjen puna për hir të bashkëpunimit mes dy shteteve, kanë pasur një pozicion edhe një marrëdhënie goxha të arsyeshme edhe të ngushtë të bashkëpunimit, edhe në projekte të mëdha siç edhe rruga e Kombit. Pavarësisht hatërmbetjeve natave të mëhershme ose linjave të ndryshme politike që ndiqnin dhe partneritetet të ndryshme që kishin në vendet respektive. Edhe mua më duket e dëmshme që vetëvendosja mban një deg këtu në Tiranë, përpiqet të futet në politikën e brendshme të Shqipërisë. Përfaqësues të kësaj dege u përfshin në protestat e studentëve haptazi, bile kjo ka qenë në dijenin time edhe një në shkaqset kryesore të prishjes së tyre personale, se kanë pas raporte shumë të mira brenda. Më herët, do të themi, pas Rama dhe Kurti. Nuk e shikoni që këto mosmarrëveshjet kanë qenë datojnë kohë më përpara që tek ideja, që tek tendenca e Ramës domun për të ndarë vetvendosjen? Jo. Tek ndikimi për të mbështetur Shpend Ahmetin e Dardan Molliqajin, duke shkputur 12. Kjo është e parë që dëgjoj të gjë, por sinqerisht, unë më sa di. Dhe këta dy anonimët që solli ministra këtu domun vetëm për këtë merit se ishin nga të Dardan Molliqaj dhe të Shpend Ahmetit. Ska lidhje. Nuk kishin ndonjë merit tjetër. Jo, Gent Saka ska lidhje me Dardan Molliqaj është buri i Bojsa Shahinit, po Gent Saka. Si linjë politike. Jo, ska lidhje fare me Dardan Molliqaj, siguroj për të dy, meqense një nga afër. Të gjithë ta aktor, personalisht, nuk kanë pasur lidhje. Gent Saka është shkëputur nga vetvendosja që 12 nësa di, unë ka viju studimet. Por, ajo që po them është që dhe që është rëndësishme që për te këtyre nuk mendoj se i shërben raportit Tiranë-Prishtinë ambicia e egzageruar e Kurtit që në Tiranë të ketë një kënd të tin, e të ketë një faktor të vetin politik që të futet në politikën e brendshme. Është më dinjitoze që në dy shtete, sidomos për fjalën e Kombi, të respektohet vullneti i brendshëm i qytetarëve dhe mos futen në ndërhyrja dhe ambicia në nivel të garës së brendshme elektorale. Pra është kështu ndodhet në vende të tjera që kanë historinë ngjashme. Për shembull, Shqiproja refuzon që të fusi Greqia hundët në punën e brendshme
në gradë partijake. Moldavia me Rumanin, Hercegovina me Kroacin, për shembull. Në përgjithësi, kur janë një pjesë e kombit diku atje, përpiqet të ruhet respekti për pluralizmin edhe për vullnetin e qytetarëve atje, se kë parti zgjedhin. E mandej me bashkëpunu me këdo për hir të lidhjes kombëtare. Kështu që mendoj se kjo do ta ndryshonte pak raportin. Ne shpresoj që zoti Kurti të tërhiqet nga ambicet që ka pasur për të hapur një deg këtu, edhe për të pasur një aktivitet të tjetër politik brenda në Republikën e Shqipërisë, dhe që të lëri me një animalet personale, mllefet atë mbetit e ku diun, dhe të sillet si bushtetas, duke pasur një raport normal me kryeministrin. Shpresoj ta bëj ai të paktën. Vjen për hir të vërtetës më ka pikëlluar banaliteti me cilën është rishqitur me herët me liderë të tjerë, qoftë me ish-presidentin Berisha dhe zotin Thaçi, me cilën ka punuar dy bashk afër, si këshilltarë e tyre, qoftë midis zotit Rama edhe Haradinaj, edhe qoftë midis zotit Rama edhe Kurti. Do ishte mirë që të shmangeshin këto inate personale, të kapërceshin e të bëj një lloj politikë normale, dinjitoze për te egove të smura. Zotin NURELLARI, të falenderoj për intervistën. Faleminderit, kënaqësi. Pak publicitare në pjesën e dytë të emisionit do jemi me një tjetër temë. Të zhvilluar një bisedë lidhur me një fenomen që ka shoqëruar gjithë tranzicionin shqiptar, ajo e shpeshherë e një glorifikimi të kaluarës komuniste, një inflacion i jashtëzakonshëm kujtimesh të hierarkëve të dikurshëm të regjimit komunist. Së fundi kishim dhe librin më të fundit të së vesët diktatorit zonjën Hoxha, e kështu me radhë. Përse gjithë ky inflacion, si e shpjegon? Kjo është natyrisht një temë e gjerë, por është pak e ngushtë me këtë pyetjen që ti bën përse kaq shumë kujtime, sidomos kujtime të cilat po shkruhen tani, ose të paktën ato që bien në sy janë kujtimet që po shkruhen nga personat që i kanë qenë pranë atëherë, le ta themi, diktatorit. Nga një anë është e kuptueshme që interesi për këto libra është i madh, qoftë edhe për të shuar një lloj kurioziteti për atë kohë, duke qenë që secili mendon që mbas se vjen një histori e re. Ndërkohë ajo që më vjen keq mua është amplifikimi që i bëhet botimit të këtyre librave, se ndërkohë në këto 30 vite kemi pasur mjaft libra të tjerë të shkruara jo nga perspektiva e personave që kanë qenë shumë pranë sistemit dhe që në thelb humbën shansin në këto 30 vite që të shikonin atë sistem, atë regjim edhe në mënyrë kritike, duke qenë që kanë qenë nga brenda. Por kemi pasur në këto 30 vite, kemi pasur dhe shumë botime të ishte për ndjekurve, ishte për gosurve politikë ose familjarve të viktimave të kohës, për të cilat rrallë shkruhet, rrallë lexohet, librat janë aty, ekzistojnë, por publiku nuk i njeh. Kështu që ajo që mua më duket në fakt më se problematike për te kuriozitetit është që ne si shoqëri, edhe mediat, edhe opinioni publik vendosim në qendër, pra vazhdojmë akoma që historinë ta shohim nga ata që shkruan historinë pas luftës së dytë botërore dhe akoma janë ata që janë në qendër të vëmendjes. Dhe asnjëherë nuk e kemi parë në vitet e demokracisë, asnjëherë se kemi parë historinë nga perspektiva e atyre që e vuajtën, po themi, diktaturën. Nuk është se libra nuk ka, vetëm që nuk flitet për ato, nuk bëhen emisione pa fund. Mos nuk janë të plota, mos nuk janë ndonë cilësisht të arira nga pikpamja, se edhe memoaristika është një gjini që nëse nuk është shkruar mirë, ajo flaket, lexohet, pavarësisht dëshmisë që mund të sjellë. Nëse ju mendoni se memoaristika ose ai libër, ajo vepër që ka shkruar veja e diktatorit që ndron dhe ka cilësi më të lartë se sa ridënimi i Fatos Lubonjës, o njeri i Gzim Peshkëpis, ose Rnopër me treguaj e Atzef Plumbit, apo libra të tjerë të Reshat Kripës, të Shkëlqim Abazit, të kështu me radhë, pra nëse ju mendoni se është kjo, unë them që jo, nuk ka të bëjë me atë. Pra ne kemi pasur vetëm Instituti i Studimit të Krimeve ka mbi 100 botime në gati 10 vjetë ekzistencë, nga të cilat 2/3 e cilave janë biografi dhe autobiografi, të cilat mbulojnë pjesë të saktuara, jetën në burg, jetën në kampet e internimit, kemi një libër të jashtëzakonshëm të Lektasit për Grabianin, nuk do të thosha që ato nuk janë të arrira, do të thosha që
thjesht nuk ka një interes për këto libra, sepse asnjëherë ne nuk kemi folur për të shkuar, pra asnjëherë ne nuk i kemi ndarë, le ta themi, hesapet me të shkuarën, dhe në mënyrë të pandërgjeshme kemi vazhduar, si shoqëri, kemi vazhduar që të mendojmë dhe të gjykojmë po mbi, po themi, historiografinë zyrtare që ka qenë për 45 vite. Kjo natyrisht u ka interesuar gjithë atyre që e kanë shkruar këtë histori dhe vazhdojnë akoma që të jetojnë prej saj. Kjo natyrisht i ka interesuar gjithë elitave politike, të cilat nuk u ndryshuan pas 90-s, patën një fazë qetësimi, patën një fazë, po themi, strukje, që ndodhi dhe në vendet e tjera të Europës qendrore dhe lindore për të parë si do zhvilloj demokracia, nëse ata do të mbanin përgjegjësi deri diku për fajet, pra në varësi të pozicioneve ku kishin qenë, dhe dikur kur panë se si po ecë tranzicionin në Shqipëri, e morën veten, u fuqizuan, e ngritën zërin dhe sot janë aty. Mua më vjen keq që media i mbështet këtë fenomen dhe për hir të klikimeve, pra duke ndjekur një politikë krejtësisht po them pragmatiste dhe të fokusuar te komercialiteti. Unë e kuptoj këtë botë kuptim, domethënë të medjave për të fituar me çdo lloj klikimi, qoftë kjo edhe me foto të diktatorit, me foto të SVS-it, me foto të familjarëve, të miqve të tij, pra është e pranishme në median tonë si në rrallë në një vend në lindje. Ka tërshëri për atë që kemi kaluar 45 vjet. Unë mendoj që asë një rast tjetra nuk mund të ketë, nuk besoj se ka dhe nuk mund të ketë një nostalgji për një regjim i cili të mohoi pronën, të vodhi pronën me ligje, i cili të hoqi të drejtën e shprehjes dhe i cili të hoqi të drejtën e lëvizjes. Pra nuk mendoj se ka një njeri sot, nëse do bënim një referendum, nuk mendoj se do të kishte një shqiptar ose shumë pak, po do ishte një pjesë shumë e papërfillshme që do të donte rikthimin e asaj kohe. Pasi ne po e shohim sot të mirat që ka ky sistem. Kështu që nuk është nostalgjia për regjimin, është natyrisht disa njerëz në një moshë të caktuar kanë nostalgji për jetën e tyre, për rininë e tyre, pasi atëherë ishin të rinj dhe sot janë në një moshë tjetër, sado të vështira të kenë qenë kushtet atëherë, njerëzit kanë jetuar, kanë krijuar familje, në çastin që nuk përballeshin me sistemin si kundërshtar të tij, kanë pasur një punë të siguruar, një apartament, ishin njësoj si të tjerët, por nuk është nostalgji për regjimin, është nostalgji për një kohë e cila pra brenda gjithë, po them, fatkeqësisë dhe problemeve të veta që kishte, prap kishte jetë, prap jetohej. Pak më parë fole për hesapet të pambyllura. Si shpjegohet që gjithë vendet e lindjes i kanë mbyllur hesapet e luftës së ftohtë, ndërsa ne shqiptarët ende nuk i kemi mbyllur ato të luftës dytë botërore? Shiko, nuk është kaq e lehtë, nuk mendoj që gjitha këto vende i kanë mbyllur hesapet, po në rastin ton, në rastin e Shqipërisë, problemi që kemi me luftën e dytë botërore është problemi vendimtar në thelb, sepse ne nuk merremi dot me të shkuarën, tamam dhe si mbyllim dot hesapet, sepse ata që u vendosën në krye të lëvizjes, po themi antifashiste, dhe të lëvizjes komuniste në Shqipëri, janë ata të cilët morën pastaj regjimin në dorë, morën frenat e regjimit, e fituan luftën sikur se kemi mësuar ne në histori, fituan luftën nga fronti i dur, pra ishin me të duhurit në kohën e luftës, ndërkohë çfarë ndodhi pasi ata erdhën në pushtet. Nëse do të na kujtohet, atëherë fronti antifashist, gjithë lufta e tij ku bazohet? Po tek e drejta e vendeve për vetvendosje, tek të drejtat e njeriut që do të ishin më vonë. Pra të gjitha këto u shkelën me të dyja këmbët nga regjimi komunist që u instalua në Shqipëri. Kështu që çfarë do të prisim ne sot, duke qenë që nuk patëm një ndryshim të elitave pas 90-s, duke qenë që në fushën e akademisë, të ekonomisë, politikës, gjithandej në mënyrë si për inerci dhe në mënyrë shumë lineare vazhduan elitat e vjetra që të vazhdonin, po themi punën e tyre dhe kontributin e tyre, atëherë është më se kuptueshme që ata nuk do të merreshin me rishikimin e të shkuar
lidhurës dhe me pjesën e luftës, pasi pjesa jonë e luftës është problematike, pasi ata të cilët e bën luftën, që bën në thelb duke filluar nga viti 43 deri në fund të 44-s, bën jo thjesht një luftë ndaj kaq shumë ndaj pushtuesit huaj, por një luftë më tepër, po them brenda llojit, dhe një luftë ndaj të tjera forcave që ishin këtu, le të përmendim ballin kombëtar ose forcat nacionaliste, pra ishte luftë e shqiptarit ndaj shqiptarit në atë kohë, dhe kjo është një çështje shumë delikate. Unë mendoj që është narrativa që ata kanë krijuar. Pra narrativa që regjimi komunist krijoi dhe e mbajti për 45 vite. Pra narrativa e çlirimit të vendit, e vendosjes së shtetit të parë, tamam të fortë shqiptar, e çlirimit të vendit nga pushtuesi, është kjo narrativ kaq shumë e fortë e brymosur nga librat e historisë, nga gjithçka që ne jemi mësuar për një kohë gjatë, që për fat keq nuk pati një shkëputje pra me ardhjen e demokracisë, pasi të njëjtët akademik vazhduan që të jepnin mësim, vazhduan që të ishin në akademi, që të ishin në universitete, dhe nuk patëm deri tani, deri në pak vite tani kemi disa historianë të rinj që po punojnë për këtë, po nuk kemi pasur asnjëherë një përballje tamam me këtë historiografi pra zyrtare që kemi pasur të komunizmit. Narrativa e atëhershme e fitimtarit vazhdon që të jetë edhe sot, kjo u pa sidomos vitin e kaluar me rastin e festimeve për 75 vjetorin e çlirimit të vendit, ku prap historia u pa vetëm nga një anë, pra vetëm nga ana e fituesit të luftës së atëhershme, por që pasojat e asaj lufte ne i dinim. Dhe i gjithë kjo përballja që patëm me forcat e tjera të ashtu quajtur po them bashkëpunëtor, me nazizmin, me fashizmin, ndërkohë që pala tjetër i quan ata nacionalist, asnjëherë ne nuk kemi hapur një debat si shoqëri, dhe s'kemi pasur as vepra. A mos kemi kaluam nga një ekstrem në një ekstrem tjetër, pra nga një optik, ose më saktë nga një optik bardhëzi në një tjetër optik bardhëzi. Sepse nëse për shembull lexon kujtimet e Charles de Gaullit, i cili për hir të vërtetës vetëm me bindje komuniste nuk ishte, lexon doon që javën e parë pasi kanë hyrë në Paris, çlirimtarët kanë pushkatuar me gjyq dhe pa gjyq mbi 5000 vet. Dhe në fillim të viteve 90, mos kaluam në ekstremin tjetër që ata që kishin qenë bashkëpunëtor të pushtuesve e quanin këtë si merit? Nuk mendoj se ndodhi në fillim të viteve 90. Dhe kjo mungesë ekuilibri sjell këtë situatë pak skizoide. Do me thënë kam frikë kur flitet për histori dhe t'jap një mendim për këtë, qoftë edhe nga formimi im, i cili nuk është një formim në shkencën e historisë, po më tepër në shkencat e komunikimit dhe të shkencave politike. Por problemi më i veçantë në Shqipëri dhe ai që më bën mua që t'jemi kujdesshme kur flas për këtë temë është që në thelb ne nuk mund të flasim për histori këtu kur ne në thelb nuk kemi histori, mendoj unë tamam. Pra nuk kemi një histori e cila e panshme, një histori e bazuar te fakte deri tani, pra edhe mënyra se si ju shprehni tani, pra pas 90-s ndodhi ajo që ata që ishin bashkëpunëtor u quajtën heronj, dhe unë do thosha që ne akoma nuk e kemi zbardhur historinë në këtë pikë. Ata që bashkëpunuan atëherë po themi me nazizmin, nëse do t'i shikonim ose me pushtuesin, nëse do t'i shikonim nga perspektiva historisë zyrtare, natyrisht quheshin bashkëpunëtor me fashizmin, me nazizmin. Nga ana tjetër, nëse do ndiqnim një tjetër qasje, dhe qasja do t'ishte kjo. Në çastin që intelektualët e kohës ishin ata pra që ne i quajtëm bashkëpunëtor, dhe që në thelb mund t'i quanim fare mirë nacionalist, përse? Ishte një grup intelektualësh të cilë ishin edhe nacionalist, pra ata ishin për një Shqipëri natyrale e para. E dyta, çfarë mendonin ata, duke qenë që e njihnin shumë mirë ideologjinë komuniste dhe kishin parë shumë mirë se ku doktrina komuniste e kishte çuar Bashkimin Sovjetik, se çfarë krimesh po bëheshin në Bashkimin Sovjetik, duke qenë që ishin shumë të informuar për gjërat që ndodhin aty. Nuk ishte e natyrshme për ata që të mos e mbështesnin ideologjinë, po themi komuniste dhe lëvizjen komuniste që ishte këtu. Dhe normalisht dhe për arsye mbase pragmatiste për idenë e tyre të një Shqipërie natyrale, mund të ndiqnin ose ndoqen bashkëpunimin me një forcë tjetër e cila u garantonte atyre një bashkim të Shqipërisë me Kosovës dhe të trojeve shqiptare. Ne kemi të thjesht tani që të
të logjikojmë, që të gjykojmë për atë kohë, e kemi të thjesht edhe të vendosim gishtin, duke i quajtur ata, po themi bashkëpunëtor dhe thjesht bardezi, sikurse e bëjmë ne shqiptar që e shohim bardezi, por duhet parë nga perspektiva e kohës së atërshme. Natyrisht ata, unë nuk e di në sa dieni kanë qenë për krimet që po ndodhnin, do të thonë që po bënin nazistët në atë kohë. Ne këtë nuk e dim. Po ndërkohë që çfarë po ndodhte në Bashkimin Sovjetik atëherë, në Rusinë atëherë, po themi revolucioni bolshevik e kështu me radhë, kishte mbi 10 vjet, pra kishte shumë kohë, i cili pra i kishin parë frutet e atij revolucioni dhe kjo ishte gjë që unë besoj që ata i trëmbeshin, duke qenë që kjo ka qenë me të vërtet ai ka intelektuale, po flasim këtu për Lefnosin, për Mitat Frashin, për Medi Frashin, për Ernest Koliqin, pra për emra të cilët i kanë dhënë shumë kontribut në çështjen e Shqipërisë, kështu që unë them që e kemi akoma shumë të vështirë të flasim për historinë, duke qenë pra që jemi gjaknxet, bardezi në mënyrën se si e trajtojmë historinë. Përjetshme, për sa kohë ai është ende gjallë. Se ti referohem sërish Francës, në qershor të vitit 1940, në gjithë historinë e Francës, Philippe Pétain ishte francezi më i madh, ishte hero kombëtar. Por duke krijuar regjimin e Vichy's, duke bashkëpunuar me Hitlerin, duke u kthyer në një kukull të tij, vlerat e tij ranë. Dhe u dënua me pushkatim, po ndërkohë De Gaulli ja ktheu në dënimin në burgim përjetshëm për shkak të moshës që ishte 90 vjeç dhe për shkak të kaluarës së tij. Por vetëm faljen e jetës përfitoi. Ndërkohë u dënua me burgim përjetshëm. Pra, a mendoni se kemi të njëjtën simetri, se përmendë emrin e Lefnosit, firmëtar pavarësie, të Mitat Frashit, gjithashtu. Po a mendoni se do zgjodhen anën e gabuar në gjatë luftës së dytë botërore? Sepse the doon që okay, shkuan pas Shqipërisë natyrale. Por ndërkohë që është që ndoshta ishte një bast i gabuar, sepse fitoi kampi i gabuar për ta, dhe nëse Shqipëria nuk do kishte marrë pjesë, nacional shqirintarja, nuk do kishte kontribuar, në konferencën e paqes në Paris, kemi pretendimet territoriale të Caldarisit, i cili kërkonte jugun e Shqipërisë, si kompensim. Shiko, edhe kjo është, mendoj unë, edhe kjo është një reklam e bërë nga dhe që ka qenë gjerësisht e vendosur tek historiografia, po themi zyrtare që ne kemi pasur, që nëse në çastin që pra ose pjesëmarrja jonë te fronti i duhur atëherë, te krahu i duhur atëherë do të na garantonte ne mosndarjen e Shqipërisë. Fakt është që edhe ato shtete, edhe ato nacione të cilat mbështeten, po themi, palën tjetër, pra palën e armikut, pas luftës nuk pati asnjë marrje të territorit. Pra edhe kjo do thosha unë është deri diku e diskutueshme, nëse me të vërtetë është kjo në një meritë e madhe ose na solli gjë e qenur aty vetëm Ne themi ne shqiptarët domun që ne kemi humbur territore, po ka të tjera kombe që kanë humbur territore, se që janë gjermanët, se që janë hungarezët. Ne kemi humbur për arsye pastaj të fitores, ne kemi humbur jashtëmase shumë nga ajo luftë në thelb. Kemi humbur gjën më të madhe, kemi humbur lirinë dhe zhvillimin e vendit tonë për 45 vite, duke qenë që fitoria e luftës për fat keq i dha mundësinë që gjysmën e shteteve të cilat ishin tek forcat aleate në cilat u vendos, po themi, regjimi komunist, gjysma tjetër që mbeti nuk pati interesin për Shqipërinë, pra kjo është fatkeqësia jonë tjetër e rëndë, siç e pati për Greqinë, pra nuk pati interesin tonë dhe ne mbetëm thjesht në dorën e fatit të zhvillimit të këtyre vendeve të tjera, po themi, ku u instalua sistemi komunist, po i cili përveç Rumanisë në një farë mënyre, edhe në Bashkimin Sovjetik me vdekjen e Stalinit nuk kishim më atë stalinizëm, po themi, që kishim më përpara. Kështu që unë do ta shikoja luftën më tepër të fokusuar tek ajo çfarë na solli ne ai si vend dhe pse jemi këtu ku jemi, pasi ne na la absolutisht shumë pas, dhe për gjithë planet që kishim për Shqipërinë natyrale ose për bashkimin kombëtar, për identitetin tonë të përbashkët e kështu me radhë, ishte një goditje shumë e rëndë që ju dha.
pas luftës së dytë botërore. Kështu që unë jam kritike në këtë pikë, por të jap të drejtë në atë pikë që historia nuk mund të shihet si diçka statike. Pra ka ndodhur atëherë ose një personazh ka qenë i mirë, nuk mund të jetë i keq, ose ka pas një rol negativ dhe befas nuk mund ta ketë ndryshe. Historia nuk është diçka statike, ajo ndryshon në varësi të fakteve, në varësi të dokumentave që ne gjejmë dhe në varësi edhe të mënyrës së interpretimit që ne i bëjmë ngjarjeve. Kështu që është e hapur. Pra është si një libër, është një libër i hapur. Kur dihet kush e fitoi luftën, tani ndonë ne të dy kemi të lek të flasim doon sepse në ato rrethana që ishin atëherë të dy ne mund të ishim gazetar te Gazetatomori doon. S'ka shumë, nuk ka shumë rëndësi tani, do thosha unë, e rëndësishme është ne morëm pjesë në luftë si të tjerët, unë do thosha ne nuk morëm aq shumë pjesë në luftë me një vedije, duke qenë që e njoh pak a shumë, nuk jam historian i specializuar për atë fushë, e them edhe një herë, por e njoh atë. Ajo si u menaxhua, ajo çka provoi lufta, ajo është kriminale. Ne thjesht u futëm aty, patjetër kushdo që dha jetën për çlirimin e vendit, absolutisht ishte apo jo i vetëdijshëm se çfarë lufte po bënte, a kishte apo jo bindje, nuk ka rëndësi tani. Kushdo që ka dhënë jetën për këtë vend është një dëshmor, duhet respektuar, po unë them që gjë më e rëndësishme për ne nuk janë ato pak po them 2-3 vite luftë, por janë 45 vitet që na ndoqën nga pas. Si ka mundësi pra një forcë e cila ishte çlirimtare, një forcë e cila do të ishte progresive, e cila do të sillte çlirimin e vendit e kështu me radhë, si ka mundësi që ndër aktet e para me njëherë sa bëri, e the edhe ti në rastin e Francës, ja, që kështu është në shumicën e vendeve, po edhe në Shqipëri, me ardhjen e saj në pushtet, filloi me njëherë, po themi eliminimin e kundërshtarëve, eliminimin pastaj me kalimin e kohës do shohim dhe të fëmijëve të vetë revolucionit, duke eliminuar edhe ata komunistë, po themi brëndallojë, të cilët e panë që kjo nuk është lufta për të cilën ne kemi luftuar. Dhe unë jam i sigurt që ka pas një pjesë të madhe të atyre që kishim të vërtet bindje komuniste, që besonin që mund të ketë një sistem të tillë ku njerëzit të jenë të barabartë. Është një utopi e cila për fat keq akoma vazhdon që të ekzistojë, akoma vazhdon që të ketë thtar dhe ndjekës sot në gjithë botën. Por që në thelb ne e pam se çfarë vendosi dhe çfarë instaloi. Dhe ishte një pushtet që u instalua përmes së dhunës, përmes terrorit të pashembullt dhe të krahasuar vetëm me stalinizmin, vetëm me periudhën e ngushtë, po themi deri me vdekjen e Stalinit. Pak a shumë ngjashëm me Rumaninë dhe me Bullgarinë, por është një rast unik. Kështu që unë nuk mund të gjej komplimenta kaq shumë tani për të njëjtat pra që bën luftën dhe që pas luftës u kthyen në kriminal. Pra ishin çlirimtar dhe u kthyen kriminal, kjo është një ngjarje që duhet studiuar. Regjimi Perdja e hekur, regjimi komunist u vendos që nga Berlini deri në Vladivostok, një kontinent të tërë. Dhe si shpjegohet që Shqipëria kishte në regjimin më represiv diktatorial, se po ta krahasosh për shembull me atë të Çekisë, të Hungarisë. Mirë, tani vete kjo gjë nuk është sqaruar në Shqipëri për 30 vite, ka kaq shumë historian dhe studiues brenda dhe jashtë vendit, më shumë do ta vija theksin të paktën te studiuesit e rinj për mendimin tim, ata pak studiues që po merren sot me historinë e Shqipërisë, me këtë histori të këtyre 45 viteve dhe që janë studiues dhe shkencëtar të historisë sot të studiuar jashtë, pa qasje ideologjike dhe pa mbajtur anë këtu politike, për fat keq më mendoj që është shumë e vështirë për historianët që janë në Shqipëri që të bëjnë një histori tamam të pavarur, pasi Shqipëria kjo është kështu siç është, ne këtu punojmë dhe është shumë e vështirë dhe e kemi treguar edhe deri tani që nuk kemi një qasje tamam, po themi shkencore nga historianët ose nga grupi historianëve të cilët jetojnë dhe veprojnë këtu në Shqipëri, pra një qasje të saktë për atë periudhë të atërshme. Unë do thosha në mënyrë shumë modeste, pasi nuk marr përsipër që të shpjegoj tani diçka për të cilën duhen libra dhe libra pafund dhe ne do duhet t'i kishim studiuar ato, po përse në Shqipëri ishte ky sistem më shumë do ta shpjegoja duke pasur parasysh karakteristikat e stalinizmit në Bashkimin Sovjetik. Më shumë atë se sa sepse si thash nuk kemi një libër, deri tani unë nuk kam një vepër në Shqipëri, pra një vepër të shkruar për komunizmin shqiptar që të më tregoj tipologjinë staliniste të komunizmit tonë. Se ne themi gjithmonë që ishte një komunizëm, po themi ishte një regjim stalinist. Një regjim stalinist do me thënë që ishte i bazuar të dhuna, të terrori, do me kjo ishte. Por nuk kemi deri tani asnjë vepër të certifikuar, le ta themi, dhe nga komuniteti ndërkombëtar, që
kjo është historia e Shqipërisë. Por duke analizuar pak a shumë ose duke njohur pak a shumë se si funksionoi stalinizmi aty, do thosha një vend i cili me një histori, me një të shkuar të tillë, ku kishin 500 vjet, po themi, pushtim, pastaj gjithë me shumë pak vite të një demokracie të brisht që e përpoqen ta kishim aty, pastaj kemi luftën e dytë botërore, pastaj vjen, po themi, regjimi komunist, pra një popull dhe i lodhur nga luftrat dhe i pamësuar asnjëherë me shtet tamam të fortë, me një shtet, po themi, demokratik, e kishte shumë të thjesht, po themi, një regjim si ai që fitoi luftën, pra ishte çlirimtar, ishte fitues, e kishte shumë të lehtë që të vendoste, le ta themi, pikat mbi në fillimet e veta. Nga përfitoi nga mbyllja e Shqipërisë, e përhershme e pjesës më të madhe të Shqipërisë, 2 nga mungesa e shkollimit. Pjesa më e madhe e shqiptarëve ishin analfabet në atë kohë dhe normalisht është shumë e thjeshtë që ti manipulosh, po them, persona të cilët nuk kanë njohuri, të cilët janë të mbyllur dhe të cilët për shekuj me radhë kanë qenë të zënë vetëm me, po themi, mbjetesën kundrejt pushtimeve të shumta që ata kanë pasur. Pastaj tjetër element i rëndësishëm ishte që u favorizua shumë nga regjimet komuniste që u vendosën në lindje, të cilat deri diku në vitet 50, pra deri nga fundi viteve 50, filluan që të hecnin pothuajse paralelisht dhe ato pati, po të marrim Rumaninë, Bullgarinë, po edhe Jugosllavinë, në gjithë lindjen pati represione ndaj pjesëve të caktuara të shoqërisë dhe ndaj pjesëve të caktuara të elitave që nuk bashkëpunuan gjatë luftës. Por me vdekjen e Stalinit, këtu ndodh diçka. Me vdekjen e Stalinit kemi një ndryshim kursi, po themi, në Bashkimin Sovjetik, i cili do të përhapet edhe në vendet e tjera, sidomos të Evropës qendrore, që nuk duhet harruar, pra ishte shumë e ngritur edhe intelektualisht edhe kulturalisht. Evropa qendrore kanë fjalën për Polonin, për Çekin, për Slovakinë asaj kohe, e kanë fjalën pastaj për Hungarin, ku kemi edhe, po them, protestat edhe demonstratat e paraqit në vitet 50, në vitet 56 në Budapest dhe 68 në Çekoslovaki. Po, dhe në Shqipëri nuk kemi asgjë. Qëndrimi besnik ndaj stalinizmit të shkaku që në Shqipëri nuk pati një klub petëfi si në Budapest apo një grup 77 si në Prag? Gabim, do thosha unë. Pse? Mendoj që nuk ishte një besnikëri ndaj stalinizmit, por ishte mundësia vetme që Enver Hoxha dhe grupi i cili e kishte, po themi, nomenklatura që e quajmë ne sot, ai grupi i vogël njerëzish ishte vetmja mënyrë që ata të mbanin pushtetin. Pasi të gjitha këto demonstratat e para në lindje u treguan atyre që këto e vendosën pushtetin, por nuk qenë ka shumë e lehtë për ta mbajtur atë. Atëherë kemi në mënyrë të vazhdueshme, kemi, po themi, pushkatimet e intelektualëve, 22 intelektualëve, pra shpikeshin, po themi, teori të reja, shpikeshin grupe komploti, po themi, sabotimet pafundme në mënyrë që të mbaj, po themi, përmes terrorit, përmes frikës, nga i huaj, nga jashtë, përmes bunkerëve që u vendosën, pra u krijua një narrativ, le ta themi, e gjitha fake, e gjitha e rreme, për një Shqipëri e rrethuar vetëm nga armiqt, në mënyrë që të mbajë kontrolli, s'kishte fare lidhje dhe nuk kishte kaq shumë lidhje nga armiqt e jashtëm, po kishte më shumë lidhje nga armiqt e brendshëm. Pra për të zbutur, le ta themi, dhe për të eliminuar deri diku dhe arritën pastaj në vitet 70, mendoj unë, pra nga fundi i viteve 60 dhe në vitet 70 u arrit që ne të mos kishim më fare disidencë në Shqipëri. Kemi pasur zëra kritik, të cilët kanë përfunduar në burg ose janë pushkatuar ose janë vrarë, por që u kthyem në një shoqëri e cila vazhdoi. Nuk do thosha që e besonte këtë gjë, nuk kishte as besnikëri ndaj sistemit, ishte një formë për të mbjetuar. Ishte një formë për të mbjetuar e shoqërisë shqiptare, por me kalimin e dekadave, të viteve, ajo kthehet në një formë jetese, ajo kthehet në një mënyrë të menduarit, ajo bëhet për fat keq, ky është mendimi im, mund të jetë gabim, kthehet në një pjesë të ADN-s son, e cila transmetohet dhe e cila vazhdon të jetë edhe sot. Te mënyra se si kemi frikë të shprehemi, se si të rinë tan çdo gjë që pra çdo zgjidhje shohin te shteti, tek figura e liderit, pra vazhdojmë akoma me atë mentalitetin e atëhershëm. Pra këto janë, ndaj është për mua e vështirë që të glorifikoj luftën kur shoh pasojat jo vetëm për 45 vite, por pasojat e rënda që na ka lënë deri më sot kjo gjë. Kështu që unë nuk mendoj më pra që kishte të bënte me ndjekjen besnike të komunizmit, pra të marksizëm-leninizmit, le ta themi, por vetëm me një politikë të rësisht pragmatiste
dhe kriminale për të mbajtur pushtetin me çfarëdo lloj mënyre, qoftë edhe duke vrarë njëri tjetrin. Dhe duhet thënë kjo gjë, se ne jemi marrë me këtë temë, por duhet thënë kjo gjë që nga ai sistem, nga regjimi enverist që u vendos në Shqipëri dhe që qëndroi deri me vdekjen e tij, nuk ishte askush i sigurt. Nuk ishin natyrisht të sigurt në asnjë mënyrë ata që ishin fëmijë të atyre që kishin dalë hapët kundër regjimit, që në vitet po themi 45 deri në 55-ën, por nuk ishin të sigurt as njerëzit më të afërt të Enver Hoxhës. Dhe kjo është gjëja që mua do më interesonte shumë që të studioj shumë më tepër. Dhe mua më ka bërë shumë përshtypje Jonila do te këto reagimi më domethënës i ndaj kujtimeve të Emisionin Hoxhës është një interviste gruas së numri 2 të regjimit, të Vito Kapos, e cila në një intervistë botuar 2-3 ditë më parë akuzon se të shoqin ja kanë vrarë, ja ka vrarë pasuesi i Enver Hoxhës me dijenin e Emisionin Hoxhës, do ku e gjejnë këtë fuqi në moshën 99 vjeçare do të kenë kaq vrerë do si dhe ndaj mlef ndaj njëra tjetrës do dhe skenari intrigash si tek Macbethi. Unë them që fuqinë ato e gjejnë tek pafuqishmëria jonë, te heshtja jonë, për ta zbardhur të shkuarën dhe për t'u dhënë akses këtyre njerëzve, siç janë, le ta themi, gratë në këtë rast gruaja e diktatorit edhe gruaja e krahut i tij të djathtë, deri në momentin që ai vdiq, sikur se thuaj atëherë, në mënyrë natyrale, sidomos po të lexosh edhe kujtimet e mjekut të atëhershëm të Enverit, por në këtë rast ka qenë edhe pranë Ysni Kapos në kohën që ai ka vdekur atëherë në Paris, duhet thënë që vet Hoxha është përpjekur në maksimum deri në fund, kështu del të paktën tek ato kujtime nëse janë të vërteta, është kujdesur maksimum që jeta e tij të shpëtojë, duke qenë që ishte menduar sipas artësisë së tij, dhe vetëm pas atij doli në plan të parë me Metsheu. Por unë do thosha që është heshtja jonë. Njësoj si atëhere, që ne për 45 vite, le t'i heqim, po themi 10 vitet e para, 20 vitet e para, sepse ishte terrori kaq i madh, represioni, po pastaj çfarë bëm? Thjesht në heshtje pam se si në Tepelen vinin foshnja, fëmijë, gra dhe pleq, se s'kishte aty burra nuk ishte që të dilnin me armë ose që të mbronin fëmijët e tyre që po vdisin nga kushtet e këqija të higjienës. Pam se si në të gjitha kalat që kishim në Shqipëri, duke filluar nga Berati, nga Kruja, nga Gjirokastra, u internuan familje, u burgosën njerëz, ishin afër nesh që të gjithë aty. Pam se si u vendosën në përburgje, se si u ngritën njëri pas tjetrit burgje dhe kampet e internimit në të gjithë Shqipërinë. Dhe prap nuk folëm, dhe prap heshtëm. Dhe e njëjta gjë për fat keq do thosha unë vazhdonte sot. Jo e njëjta gjë 100%, pasi kemi sot mundësi që të shprehemi dhe fakti që ne po flasim për këtë temë po themi tregon që kemi një mundësi, por aksesi kaq i madh që këta persona të cilët në thelb duhet që përveç se të mbajnë një barë, po themi turpi, dhe një peshë të madhe, të rëndë për gjithë atë rol që ata kanë luajtur gjatë 45 viteve, qoftë edhe gratë e këtyre burrave, të cilat nuk kanë qenë vetëm bashkëshorte dhe shtëpiake, por kanë pasur poste të rëndësishme, sikur se ka qenë posti, po themi, kryetares Frontit Demokratik të Hoxhës, ose Vito Kapos në një tjetër. Pra këto kanë qenë persona të lidhur direkt me vendimet dhe me direktivat e asaj politike të atëhershme. Në vend pra që të gjithë t'i tregoni me gisht, dhe ato në mos të turpëroheshin ditë për ditë, po të tërhiqeshin në heshtje dhe të tërhiqeshin pra në sfond dhe të rrethuar nga urrejtja e tyre për gjithçka që erdhi pas, për atë që u prishi gjithë, po themi, rehatin e jetës së tyre dhe të pushtetit të tyre. Por në vend pra që do të tërhiqeshin dhe ta bënin këtë në heshtje, dalin sot në mënyrë shumë prominente, ndërkohë që ishte burgosurit politik vdesin, nuk ka më shumë se 2000 persona, më pak janë se 2000 persona që kanë qenë në përburgje dhe sot janë në moshë shumë të madhe, janë duke vdekur ditë për ditë, dhe dikur bashkë me ata do t'i një pjesë e madhe e dëshmisë së krimeve të komunizmit. Ironia e fatit është edhe kjo, që në thelb diktatorët ose njerëzit që kanë qenë pranë tyre
ja që pas ka një jetë shumë të gjatë, këto nuk e kanë të përndjekur dhe këto nuk e kanë detyrimisht viktimat, të cilët kanë pasur, kanë kaluar një tjetër kalvar vuajtjesh, po themi, dhe dramash në jetën e tyre. Kështu që për mua kjo është shumë shokuese si shoqëri dhe flet shumë për ne si shoqëri që ne nuk kemi mësuar nga shkuara. Ose më saktë mjaftueshëm në Gjermani për të parë, për të kuptuar si shoqëria gjermane si ka reaguar ndaj dy diktaturave, asaj naziste dhe asaj komuniste. Po, jetoj akoma mes të dy vendeve. Problemi është që patë ndim ata për të marrë me të shkuarën e tyre. Gjermania lindore pati ndim nga Gjermania perëndimore, pra nga Gjermania federale, që ishte gja një shtet demokratik, e cila e mori si vllai i madh, që merr vllajin e vogël, që ka bërë një gabim, e mori dhe i tregoi rrugën se si do të bëjnë ligjet, pra vendosi në veton, le ta themi, se si do bëjmë bashkimin e Gjermanisë, se si gjithçka do ta bëjmë tani demokratike dhe se si duhet të përballemi me të shkuarën e këtij vendi, duke qenë që po themi Gjermania federale kishte aty përvojën e madhe të përballjes me nazizmin. Në rastin e nazizmit, pati dhe aty ndim nga jashtë. Ndima ishte nga komuniteti i fort hebre, ndima ishte nga komuniteti ndërkombëtar, ndima ishte nga të gjithë ata të cilët fituan, po themi, fituan luftës dhe nuk ishte një lloj ndime, është një ndim në thonjze, pra vetë ata e detyruan Gjermaninë, sidomos në 20 vitet e para, që Gjermania të merrej me të shkuarën e vet. Nuk duhet të harrojmë që edhe në Gjermani pas mbarimit të luftës së dytë botërore, një pjesë e madhe e atyre që ishin jurist, avokat, që kanë qenë atëherë që ishin edhe ata në një farë mënyre që kishin pasur lidhje direkte ose indirekte me nazistët e asaj kohe, dhe ata për një kohë të gjatë vazhduan karrierën e tyre në hije, po e vazhduan karrierën e tyre në institucione. Një heshtje doon që e pranonin njëri tjetrin për të kaluarën që kishin pasur, heshnin për të kaluarën e gjithkujt, ndërkohë që luanin një lloj teatri ndaj tre çlirimtarëve. Nuk do thosha teatr, do thosha që është shumë e vështirë nëse ti vetë pra po marr një kom, po e marr si një person, nëse ke kryer një krim, ose ke dieni për një krim, edhe ti duhet merresh me veten tani dhe të bësh drejtsinë e vetes tënde. Në këtë rast kemi tani të bësh drejtsinë pra vetë populli ose vetë vendi, siç është rasti i Shqipërisë, siç ishte edhe Gjermania atëhershme, dhe siç janë për fatkeqësi vendet e lindjes, të vendosësh drejtësi brenda vendit tënd për krimet që ti i ke kryer ose ke qenë aty dhe ke mbyllur sytë dhe veshët. Është shumë e vështirë që ta bësh këtë gjë. Shumë e vështirë që të vendosësh drejtësi kur je pjesë e asaj që ka ndodhur. Kështu që dhe në Gjermani, më shumë se sa lojra ishte më tepër lidhjet që ata kishin pasur dhe që vazhduan se lidhjet nuk ndërpriten. Sikurse e pam në rastin e Shqipërisë nuk u ndërpren asnjëherë, po në rastin e Gjermanisë lidhjet vazhduan siç ishin për një kohë, po themi relativisht të shkurtër, por mos harrojmë presionin shumë të madh që kanë pasur nga amerikanët dhe nga forcat e tjera, po themi dhe nga komuniteti pastaj hebre normalisht, por edhe nga forcat në Shqipëri, sidomos le ta themi në Gjermani, kur filloi në Gjermani përballja me të shkuarën me nazizmin, në vitet 68, në fund të 60-s, pra kishin kaluar. Një marshall nga më të famshëm të Rajhut të Tretë, djali i tij ishte për vite me radhë deri në fund viteve 80, ishte kryetar bashkie i një nga bashkive më të rëndësishme, asaj të Stuttgartit. Po aty kemi një problem, që aty nuk shihet kaq shumë kjo lidhja e djalit me e familjarëve me familjen, përse sepse një pjesë e madhe e tyre është përgjegjësi individuale. Një dhe e dyta janë ndar nga krimet, pra kanë bërë një lloj jo me culpa, por që kanë bërë një lloj distancimi nga krimet e familjarëve. Secili prej tyre, gjë që në Shqipëri e kemi vetëm në një ose dy raste sporadike. Dhe ky është problematika në Shqipëri, sepse në thelb po themi, e gjithë përgjegjësia është individuale dhe nuk mund që ti mi vendoset tani gjithë pjesëtarëve të familjes brez pas brezi, por vetëm në çastin kur ti bën një distancim, po themi, nga krimet e familjarëve, të gjyshit, të babait, dhe kjo në Gjermani ka ndodhur me të gjithë. Ti ke aty profesor, ke shkrimtar, ke vazhdimisht vit për vit lexojnë libra në të cilën kemi personalitetet e Gjermanisë, të cilët zbulojnë dokumenta se si, po themi, gjyshi i tyre, se si të afërmit e tyre kanë qenë në një farë mënyrë të lidhur me nazismin në atë kohë. Por nuk del shoqëria që ti tregoj me gisht. Përse? Sepse hapi më i vështirë është kur ne ngrihemi dhe pranojmë, si ta themi, e pranojmë fajin për të afërmin ton. Dhe kjo sjell një katarsis. Këtë e bërë një pjesë e madhe e shoqërisë. Kjo ndodhi për fat të keq
do më thënë zgjati ca, po për fat të mirë të pak të ndodhi, dhe ndodhi me lëvizjen e 68-s, pra pas në fund të viteve 60, kemi shoqëria gjermane interesohet, befas, fëmijët interesohen për prindrit dhe niprit dhe mbesat interesohen për gjyshërit. Pra zgjati dhe aty më shumë se 2 dekada, le ta them, po themi gati 25 vjet që të fillonte, pra pas 45-s që ata e mbaruan luftën, që të vijej në lëvizje shoqëria, por ky ishte një ndryshim pa kthim. Kjo ka qenë gjë që unë e kam pritur të them të vërtetën në gjithë këto vite, që ne të kemi të vimë në fund një brez i cili të mos jetë më i indoktrinuar, të jetë më i hapur, një brez mbas edhe i shkolluar jashtë, po edhe këtu. Aty patën një proces të Nurembergut, ndërsa këtu tek ne vetë diktatorit dhe bashkëpunëtorët e tij më të afërt u dënuan, bën dhe burg për pirje të tepruar të kafes. Po, po. Kjo është e vërtet që pati një proces edhe pse nga ekspertët që merren me temën e kujtesës në Gjermani, po themi Nurembergu, gjyqjet e Nurembergut ishin më shumë simbolike, pasi ishin shumë më tepër me mirat e tjerë që mund të dënoheshin dhe u dënua në thelb një pjesë e vogël e personave të cilët u akuzuan. Pjesa më e madhe e tyre doli shumë shpejt. Nëse do të vizitoni Auschwitzin, Mauthausenin dhe një sër kampesh të përqendrimit të asaj kohe dhe do lexoni tabelat, aty vendoset ky ka qenë doktor nazist ose ka qenë SS, ka bërë këto eksperimente, bëri burg 2 vjet, 3 vjet doli nga burgu, punoi si mjek gjithë jetën e tij në qytetin e tij të vogël. Pra ka e marrura me të shkuarën, pra trajtimi ballafaqime të shkuarën në asnjë vend nuk ka kaluar, le ta themi, kaq lehtë. Dhe asnjëherë nuk është vendosur drejtësia tamam siç viktimat do donin ta kishin. Por të paktën nga ana simbolike ne kishim Nurembergun në Gjermani dhe kemi procesin e Eichmannit në Izrael, tek i cili, le ta them, nga ana simbolike i tregon viktimave dhe atyre të mbijetuarve që ka drejtësi dhe ne mundemi që ta vendosim dinjitetin tuaj në vend. Kjo ishte e pakta, do thosha unë, duhet kishte qenë e pakta që ne të kishim pasur disa procese këtu në fillim të viteve 90 dhe për fat të keq këto nuk ndodhen. Ne kishim gjyqjet e para që u bën për krime ndaj njerëzimit, u bën për shpërdorim, le ta themi, të pronës. Nëse lexon, po themi, dokumentat arkivor ose dokumentat e gjyqeve të atërshme, nëse shikon tabulatat, po themi, telefonik të familjes Hoxha, se sa shumë shpenzonin, po këto ishin gjëra banale, do thosha, me krimet që ata kishin kryer ose kishin përgjegjësi në atë kohë. Megjithatë, pati një përpjekje për të pasur disa dënime, atëherë ka qenë Kurani Isai, Muaslani, për të pasur disa dënime për genocid, por pas asaj që ndodhi në 97-s, me ndryshimin e pushtetit, me ardhjen në pushtet të socialistëve atëherë qeveria Nano, për fat të keq edhe hapat e vegjël, edhe pse problematik dhe me shumë gabime, që u ndërmorën tek qeveria e parë, pas 92-shit, u zhbën. Dhe ata që u dënuan, morën pa fajsin dhe morën dëm shpërblim për vitet e burgut. Dhe kjo është ironia më e madhe, ndërkohë që ishte përndjekurit politik, janë akoma sot duke referuar sërish përvojës gjermane, do një gjest shumë sa historik, aq edhe dramatik është gjunjëzimi i kancelarit të atërshëm Willy Brandt te memoriali i getos së Varshavës. Një mea culpa e përmasave të mëdha. Përse nuk ka pasur një mea culpa në Shqipëri? Këto futen tek politikat simbolike të kujtesës, në mënyrë që të vendoset paqja dhe një lloj miqësie mes vendeve dhe të vendoset paqja, të paktën nga ana formale, të paktën nga ana simbolike duhet të ndërmerren disa hapa. Një ndër këto hapa ka qenë ky akt, ka pasaj akte të tjera, vajtja e përfaqësuesve në Izrael, por shumë vonë ka ndodhur kjo. Pra vajtja e përfaqësuesve të lartë ka ndodhur shumë vonë. Merkel i biles për herë të parë si kancelare gjermane ka qenë vetëm vitin. Po ka qenë Poloni. Kurse kërkim falje ndaj ebrejve, po themi dhe me një vizitë, po themi, simbolike të kreut të shtetit, kemi pasur si vjet, për herë të parë një president gjerman, Steinmeier, që ka qenë këtë vit, dhe vitin e kaluar kemi pasur Merkelin. Pra kaq shumë dekada janë dashur, pra shumë e vështirë, dhe politikat simbolike të shtetit janë absolutisht shumë të vështira. Në rastin e Shqipërisë nuk i kemi pasur fare as këto. Përse?
do thosha unë që në fillim të 90-s një gabim i madh kanë qenë termi bashkëvuajtës dhe bashkëfajtor, pra mënyra se si u vendosën në një, se si u njehsuan në një dhe ata që vuajtën me të vërtetë mbi shpinë padrejtësitë e regjimit dhe të tjerët të cilët kishin bërë po themi krime. Pra ata që ishin persekutorë dhe viktima u bashkuan së bashku. Edhe pse duhet thënë që një pjesë e madhe e shoqërisë shqiptare ka vuajtur patjetër në atë kohë, por disa kanë vuajtur me të vërtetë më shumë dhe janë goditur në mënyrë të padrejtë. Pra kjo ishte narrative e parë shumë e gabuar, e cila i dha drejtimin, për mendimin tim, gjithçkaje tjetër që do të vinte më vonë. Kush do ishte qëndrimi që ne do të mbanim ndaj persekutorëve, ndaj atyre që duhet të mbanin një lloj përgjegjësie për atë që kishte ndodhur. Me kalimin e kohës u pa që kjo nuk u kërkua, për fat keq as nga ishte përndjekur, që do të ishte grupi më i fortë i interesit. Pasi ata ishin ata që kishin pasur padrejtësitë më të forta. Nga ana tjetër duhet të çojë shoqëria shqiptare, e cila po ashtu kishte mbetur 45 vite pas në zhvillim, ishte ndarë nga bota. Në një vendim të dytë do të thoshte kush ka përgjegjësi për këtë gjë, që ne jemi në këtë gjendje. Që sot si let skaman po shkojmë, po përplasemi në portet e botës, asnjë nuk na do, gjithë na mbyllin dyert. A ka njëri përgjegjësi për këtë? Nuk e bëri as shoqëria shqiptare. Pra ishte një shans i humbur si nga të përndjekurit politik, të cilët u ndan pastaj me kalimin e kohës, po kjo është e njëjta situatë për fat keq në gjithë lindjen, madje edhe në Gjermani lindore, me shoqatat pamnumërta të përndjekurve politik, u morën me mbijetesën, duhet kapnin kohën e humbur, gjithë vitet e humbura u kishte ikur jeta, rinia, pa shkollim, pa zhvillim, po themi profesional, dhe ku ta kishin mendjen më përpara. Unë e justifikoj një lloj, po themi, pasivitetit të tyre në atë kohë, por që i ka kushtuar jashtëmase shumë. Ndoshta shkuar me idenë që koha prodhon hares dhe haresa sheshon mosmarrveshjet. Mendoj që ka qenë një qëndrim paksa naiv dhe një kuptim naiv i asaj kohe që Zoti vonon po nuk harron, pra drejtësia do të vijë dhe një lloj besoj një besim i verbër tek një shteti së drejtës që do ta sillte automatikisht demokracia, një rend tjetër që ishte komunizmi, por duke harruar dhe duke parë kush erdhi në krye, pra kush u vendos në instancat më të rëndësishme në politikën e vendit, se si pra elitat e vjetra u vendosën prapë në pozicionet kyçe të Shqipërisë, ku mund të ndodhte dhe ballafaqimi juridik me të shkuar, dhe ballafaqimi. Se elitat ishin zhdukur. Elitat nuk ishim dhe kjo është një arsye tjetër, pra nga të përndjekuri politik nuk mund ta prisnim që ata të vinin dhe të merrnin në dorë, po themi, drejtimin e shtetit, pasi një pjesë e madhe e tyre, do thosha unë, nuk mund ta vëm tani barazim për të gjithë, një pjesë e tyre u largua që në 90-ën, me anijet e para duke mos besuar kur që këtu do të vendose një regjim, mbase ka qenë një pjesë e tyre ka qenë një pjesë që ka qenë mbase mund të ishte aftë për të qëndruar në Shqipëri, por ndodhi tikte, kush jemi ne që ta vlerësojmë këtë gjë? Kurse pjesa tjetër, një pjesë e madhe atyre që mbetën, siç e thash, pra pa formin profesional, me të tjera halle, pa shtëpi, pa asgjë, pa katandi, duke filluar nga minusi, jo nga zero, se shqiptarët e tjerë vërtet kishin jetuar varfër, po kishin pak një shtëpi që u mbeti, kurse ata ishin në kushte mjaft të këqija, dhe në këtë pikë besoj unë që kjo është përdorur për kalimin e pushtetit shumë butë nga një regjim i mëparshëm tek një regjim tjetër që ishte aty. Dhe ajo që bëri komunizmi, pra vrasja elitave, le ta themi, eliminimi në mënyrë sistematike, ndaj i quaj një sistem, po themi, kriminal, sepse nuk ishte rastësishme. Këtu po marrim Ilirin, këtu po marrim Jonilën. U bë në mënyrë shumë sistematike që ato me kalimin e brezave pra të shuheshin këto elita dhe u krijuan elitat e mirënjohura që i kemi, pasojat e cilave i shohim dhe sot në të gjitha fushat, sidomos pra nga shkenca në fushat e tjera që ishin elitat e krijuara nga klasa punëtore, nga fshatarësia, të cilat nuk ishte më lidhje me mënyrën se si funksionojnë elitat, sepse elita nuk krijohet shpejt. Elita do dekada, do sheku që të krijojnë jashtë. Pra janë familje të caktuara, është formimi i caktuar, është shkollimi i caktuar që e sjell atë. Kështu që ne patëm vetëm elita të cilat ishin elita oportuniste dhe elita të cilët ishin yes men, siç e kemi dhe tani, pra elita të cilët thjesht mbështesnin vijën e partisë, ishin konformist dhe në unison me njeriun e ri, po themi trush shpëlar që u krijua. Kështu që elita nuk kishim, po dhe ato pak filiza që mund t'i kishim aty, i coptuam dhe i shtypëm duke i lënë nëpër kampe internimi me punë të rëndomt gjithkohës, duke mos i lënë ata që të zhvilloheshin, dhe pastaj në 90
jetën me çfarë të merreshin ata më parë, me shkollimin, me punësimin, me mbijetesën, apo me krimin e familjeve, një pjesë e madhe e tyre nuk kishin mundur dot as të krijonin familje kështu me radhë. Kështu që kjo mund të duket si teori konspiracioni, por mendoj që ka qenë e mirë menduar në fund të paktën, ka qenë e mirë menduar në vitet e fundit. Nuk duhet të harrojmë që muri i Berlinit ranë 89-ën, Ceausescu u ekzekutua në mënyrë barbare në Krishtlindjet e 89-s. Po, në dhjetor, në fund të dhjetorit, po them, 23. Një vit kohë dohon po ndërkohë që ne për të marrë masë. Jo, po zgjedhjet e parë kishim në 92-shin, pra kishim lëvizje në 90 nga fundi, pastaj 91-shin zgjedhjet e para, pra ata kishin kaq shumë kohë në dispozicion që ta formatonin për fat të keq të gjithë sferën politike dhe të gjithë fushën politike dhe të gjithë pluralizmin që do të vinte më vonë. Këto janë pra tema që do thosha unë që ne duhet merreshim shumë dhe patjetër duhet merreshim edhe me të shkuarën, edhe me luftën, e cila besoj që do të vazhdojë që të ngeli ajo thembra akilit dhe si një lloj nyje gordiane, në çastin që ne do ta zgjidhim atë, besoj që do të zgjidhim edhe gjërat e tjera, pra çfarë do të quajë zgjidhje, do të quajë të ulemi në mënyrë shumë gjakftohtë dhe të shohim çfarë ka ndodhur, dhe të shohim kush kanë qenë, po themi çfarë ka ndodhur vërtet gjatë luftës, çfarë përgjegjësisht ka mbajtur ky dhe ai që u bë pastaj udhëheqës dhe e kështu me radhë. Çfarë do të ketë ndodhur gjatë luftës, që ta mbyll me shembullin me të cilën e nisa me Francën, ajo ekzekutimi i kolaboracionistëve ka zgjatur vetëm një javë, ndërsa këtu tek ne 3 breza njerëzor. Falenderoj për intervistën. Okej, mirë.